Ju përshëndes nga Top Talk, do të flasim për zhvillimet politike në opozitën shqiptare ditën e sotme, do të flasim po ashtu edhe për Kosovën në pjesën e dytë të emisionit. Ish deputeti i Partisë Demokratike Azgan Hakla ishte me mua në studio, përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën, mirë se jeni. Analisti një organ zburimi në lidhje të drejtë për drejtë, burimi, përshëndetje, kënaqësi të kem për herë të parë në Top Talk. Po ashtu kënaqësi. Haklaj, të lutem, nëse do të mund të na sqarojë një situatë të vërtet kakofonike në atë që nuk është Partia Demokratike tashmë, por është pjesa e Bashës, që me sa duket do të jetë Demokratët Euroatlantist, ndërkohë që një pjesë tjetër e deputetëve dhe zyrtarëve pranë Bashës, përfshi edhe juristët e kauzës së Vulës, duket se po krijojnë një tjetër forcë politike. Pra, e thonë ndryshe, të paktën deri tani nga Partia Demokratike MM dalin dy biza të reja. Ndërkohë që nga ana tjetër Partia Demokratike Zyrtare, ajo e Sali Berishës, është duke u përgatitur për një aksion. Ajo është Partia Zyrtare. Partia Demokratike e Sali Berishës rithemelimi. Është zyrtare Partia Demokratike e Shqipërisë. Do të sqarojmë. Do ta sqarojmë. Po është zyrtare Partia Demokratike e Shqipërisë përgatitet për një aksion të fortë politik, përfshirë edhe një protestë kombëtare në datën 11 korrik. Haklaj, çfarë po ndodh me pjesën tjetër? Pra, çfarë ndodhi që edhe Ali Behaj me sa duket po ndahet nga Basha dhe po krijohen dy forca politike? Dhe çfarë emrash kanë? Do të marrim me radhë gjërat. Okej. Çfarë ka ndodhur? Do të shpjegojmë edhe nga ana juridike dhe nga ana politike. Gjërat lidhen sigurisht shkak të pasojë. Shkaku është përdorimi i tre gjyqtarëve politikisht, pra me lidhje nepotike të forta me qeverinë, e konkretisht të dyshës Rama Balluku, për t'i marrë në mënyrë pa ligjshme Vulën Partisë Demokratike të Shqipërisë edhe për t'i dhënë zotit Sali Berisha. Pse është pa ligjshme? Po, ta shpjegoj. Gjykata e lartë i ka kërkuar gjykatës së apelit të bëjë gjyq në themel. Gjykata e apelit nuk ka bërë gjyq në themel, ka rrëzuar hierarkinë gjyqësore, ka dhënë një vendim me procedurë apo një vendim i pjesëshëm, që edhe ky vendim edhe pse po kalon në limitet e fundit kohore të ligjore, ende nuk është zbardhur, dhe ka dhënë një vendim të pjesëshëm, ku rrezon ankimimin e Ali Behajit, dhe nuk e ka zbardhur, dhe ka rrëzuar hierarkinë gjyqësore. Pra s'ka bërë gjyqin në themel. Dhe me këtë gjykim me procedurë, ka shënuar një precedent të rrezikshëm. Të lloj? Të lloj, sepse mund dalin disa të tjerë, ne se thoni jemi shumicë ne, në një parti tjetër. Po, në qoftë se apeli nuk ka zbatuar vendimin e gjykatës lartë, me këtë punë merret gjykata e lartë dhe natyrisht nuk toleron, por ne nuk e kemi dëgjuar deri më sot këtë ndodhur një gjë e tillë. Gjykatëri. Po, Haklaj. Gjykata e lartë i ka kërkuar gjykatës së apelit të bëjë gjyq në themel. Okej, pra. Në qoftë se gjykata e apelit nuk e ka bërë, gjykata e lartë nuk e toleron një gjë të tillë, nuk e ka bërë. Dhe paligjshmëria ka filluar që nga 11 dhjetori. Që nga 11 dhjetori, pra është një rëmbim i paligjshëm i titullit zyrtar me falsifikim dokumentacioni, vule, formularesh dhe përdorim i zhukrit, një kamikazi të Sali Berishës, pastaj gjykata e apelit, pra një trup tjetër gjyqësore, e legjitimoi Ali Behajin si pal, sepse ata me trupun e parë thanë nuk jeni pal, se jemi rithemelim, me trupun e dytë, ata e quajnë në gjykatë lartë, sepse trupe e parë e gjykatës së apelit. Shumë kakofonike, Haklaj, lere duhet një jurist për të shumë. Kërkoj, një jurist për të shumë kakofonike e kjo. Pse kakofonike? Po kakofonike sepse janë... Kërkoj të akthente në fakt me një trupë tjetër gjyqësore. Historikun e tim. Zoti Sali Berisha e qoi në gjykatë lartë, gjykata lartë i kërkoj apelit, që të bëjë gjyq në themel, dhe ai nuk bëjë gjyq në themel. Burimi, ka diçka që nuk bindë, pra si duket qëndrimi Haklajt për të. Duke lënë më jam pjesën juridike, moralisht kujt i takon të pula dhe logoja. Zonë nga juridike, për të shpikoj. Po të akorto, po edhe ka edhe moral brënda shë gjë. Po pra, qëfar është moral shme është juridike dhe natyrshme, qëfar është pa moral shme nuk është juridike? Jo gjithmonë. Po jo gjithmonë. Qiko, nuk jam për t'i bërë oponentës Haklajt, është politikanë e mi gëtëtarë, që që nuk do të që në këto, thjesht si kolege i bërë një pytje Haklajt, që për një bërë të tjetër, i bërë pytjen, pa është e vërtet, se ka një ndarje, midis Ali Behaj edhe... Lulzim Bashës. Nëse mund ndryshem tem, po. Po, Burimi, më të gjionë? Bërë një rilidhje me Burimin për të regulluar Skype-in, pra si që ndronë që shkja ndarjes me Sali Behaj dhe Bashës? Edhe këtu, dhe më thënë, nuk i seru me qëfra ka ndodhur, dhe me një rekaluëm tek Ali Behaj.
Po, nuk mund të marrim gjithë emisionin për një gjë që e kemi diskutuar shumë herë, Haklaj. Pas kësaj, se dim procedurat juridike se si janë. Procedurat juridike, 11 dhjetori është një dosje ku ka disa vepra penale kolektive. Dhe kemi një grup të strukturuar kriminal që ka përvecuar në mënyrë të palishme titullin zyrtar. Kemi falsifikim shumë. Kush është grupi strukturuar kriminal që ka përvecuar? Grupi themelimi. Berisha është grupi strukturuar kriminal dhe gjithë të tjerët? Pa diskutim. Gjithë deputetët? Pa diskutim. Se formularët janë falsifikuar. Pra ne kemi kërkuar gjykimin e themel. Me çfarë vule është vullosur dokumentacioni? Me vulen e degës numër 3 në Tiranë. Dokumentacioni i një partie vulloset me vulen e përgjithshme. Pra ne këtë kemi kërkuar, gjyq në themel dhe të shpjegohet çfarë është një vjedhje. Pra po, kur vula e përgjithshme ishte e rrëmbyer me kohë. Si? Ku ta gjenin? Edhe vulosin pastaj me vulën degës numër 3. Sepse e konsiderojnë legjitim. Pra shkelu ligji, funksionimit, organizimit dhe veprimit e veprimtarisë partive politike. Zot, është shkelu konstituta. Prandaj ne kemi kërkuar gjykim në themel, gjykata e lartë ka vendosur. Më lajmëroni për burimin e saj. Gjykata e lartë ka vendosur ti kërkoj gjykatës së apelit gjykim në themel, nuk e ka bërë gjykimin në themel, ka bërë gjykim që ta mbyllim, ka bërë gjykim të një anshëm, gjykim të pjesëshëm dhe gjykim me procedurë. Dhe vulën e ka marrë Selim Berisha. Dhe ne do bëjmë rekurs. Haklaj. Ne do bëjmë rekurs. Ta shpikoj për nga në juridike. Haklaj. Gjyshi ka qenë i mirëfillt, nuk mund të konsiderohet gjysh me procedurë. Me procedurë, pra vetëm ka rrëzuar ankimimin Ali Bejt. Se seancat kanë qenë plota. Ka rrëzuar ankimimin Ali Bejt. Nuk i ka dhënë përgjigje pyetjeve që ka shtruar gjykata lartë. Dakord? Pra ka rrëzuar hierarki gjyqësor. Mos huaj lutem. Sapo të zbardhet. E kuptoj, sepse bëhet kakofoni dhe njerëzit nuk kuptojnë. Jo, të sqaroj pra. Sapo të zbardhet vendimi i gjykatës së apelit, ne do të bëjmë rekurs. Ka dy lloj rekursesh, rekurs për pezullim të ekzekutimit të vendimit për pasojat që ka shkaktuar dhe rekurs gjykatën e lartë për të kërkuar gjykimin në themel. Pse do e bëni rekursin ju kur ju do krijoni parti të re? Sepse duket si tendencioze për të bërë dëm Partisë Demokratike. Themi tani, kthemi te partia. Jo nuk themi këtu. Po themi te partia re. Themi te historiku. Themi te partia re. Gjithë juristët e Partisë Demokratike, zoti Kthupi, që ishte kryesori, dhe zoti Ali Bejaj, si ishte ministër, në kryesi thanë një herë do bëjmë rekurs. Pastaj një herë tha, s'kemi drejt bëjmë rekurs, pastaj tha, do bëjmë rekurs, po sfitojmë, pastaj nuk erdhi në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike të shprehte mendimet bashkë me zotin Kthupi, që duhet t'u shpjegonim demokratëve çfarë ka ndodhur, sepse ata në kryesi thanë që gjyqi është i fituar dhe nuk ka gjykatës në botë kur të bëhet gjyqi në themel që e jep të drejtën Sali Berishës për pritërimin e vulesës. Kjo është mbaruar një herë. Pra s'ka gjykatës në botë që mbjet dosje, që ka disa vepra penale në mënyrë kolektive që i jep të drejtë Sali Berishës. Ndaj ne kemi kërkuar rekurs, ka pasur disa ide për rekurs. Por jam shumë dakord që do bëni dhe rekurs. Dhe kemi zbatuar. Po e para rekursi nuk ndryshon vendimin. E dyta, për çfarë ju duhet merreni akoma me Partinë Demokratike kur jeni duke krijuar një parti ne tjetër? Ne nuk po merremi me Partinë. Ose sa dy tjera. Ne nuk po merremi me Partinë Demokratike. Ne thash po zbatojmë të drejtën që na jep Konstituta. Po bëjmë rekurs në gjykatën e lartë dhe po e bëjmë rekurs në gjykatën. Nga i cili fitoni çfarë, Haklaj? Si? Fitoni çfarë nga ky rekurs? Çfarë fitoni? Nga ky rekurs, kur të hapet dosja, po. Dalin këto që i thash unë. Po ja dolën çfarë fituat? Çfarë fituat? Fituam drejtën historike, trashëgiminë historike të Partisë Demokratike, që është rrëmbyer në mënyrë. Po seriozisht, Haklaj, ti e beson vërtet që drejta historike trashëgiminës politike të Partisë Demokratike i takon Bashës dhe jo Berishës dhe të tjerëve? Po se kujt i takon? Pse i takoj Kabrishës? Me atë që ka bërë Berisha? Ndoshta se themeluesit dhe më të vjetrit e PD-s vazhdojnë të jenë të PD-ja? Nuk është ashtu. Ndoshta se shumica antarësisë është të PD-ja? Me ato truke që ka përdorë Sali Berisha dhe rithemelimi, me ato truke që ka përdorë, i ka përdorë për ta marrë në mënyrë të paligjshme. Tani, zotërit nuk erdhën në Këshillin Kombëtar, pati disa ide, pati ide për themelimin e një partie të re, ne respektuam vendimin e gjykatës së apelit. Prit, Haklaj. Unë e di që ti e ke qartë, po nuk je i qartë për publikun. Cilët janë zotrinë që erdhën? E ke fjalën për Kthupin, për Ali Bejajin, për këtë tjetër? Po, Kush është? Indrit Sefa? Jo, s'është Indrit Sefa. Sefa ka kalu te PD-ja. Roland Beko, jo, s'ka kalu. Roland Beko është te PD-ja vet. Roland Beko, po? Gjergj Hani. Këta janë personat që kanë kërkuar të krijojnë një parti, e partia e Idea Demokratike Euroatlantike. Ata që jashtë Bashës. Ata që humën vulën, u vodhën iden. Si e vodhën iden? Po vodhën iden sepse ne kemi krijuar harkun euroatlantik tu e 5-6 muaj. Kemi mbledhur dy herë gjithsej. Kemi dy herë gjithsej. Po, kemi thirrur 21 parti politike herën e parë, 24 parti politike herën e dytë. Dhe ne kërkuam një nga ata që kërkuesit isha unë në Partinë Demokratike që jemi demokratët euroatlantik për të respektuar vendimet e gjykatës pavarësisht se ne do të ankimojmë dhe kryum harkun euroatlantik. Dhe tani
Pra, thirrëm dhe këshillin kombëtar, bëjmë dhe rezolutën. Pra, Lulizim Basha do të krijojë një forcë politike që do të quhet... Jo një forcë politike. Po çfarë? Ja. Një formacion politik të përbashkët të disa partive politike. Po, po duhet të ketë një parti Basha që ta formojë këtë. Harku er jo, jo. Bëhet ashtu. S'ka nevojë, si është? Siç e bëri Berisha me zotin Meta. Me shtëpinë e Lirisë. Me shtëpinë e Lirisë. Okej. Ne kemi disa parti parlamentare dhe jo parlamentare, të cilët janë rreshtuar kundër trekëndshit të Bermudës, të cilët dështuan reformën zgjedhore. Që do të thotë, do të thotë, më fal Haklaj, edhe në këtë rast Basha në 2025 shkon me harkun euroatlantik kur përzihet. Po, me harkun euroatlantik me siglën ton, nëse gjyqi është vendosur. Nëse, më fal, dhe nëse shkohet me harkun euroatlantik dhe Basha nuk ka një emër partije të vetën, do zgjidhet dikush nga kryetarët e partive që kanë një parti zyrtare për të firmosur si kryetar i koalicionit, siç ishte Meta tek shtëpia e Lirisë. Kemi shkuar ende në atë etapë. Thjeshtoj që të kuptohet. Jo, thjeshtoj shumë. Jo, s'ka shumë kohë për shkuar shumë lart. S'kemi shkuar shumë kohë, s'kemi shkuar ende atje. Hap pas hapi. Ne tani jemi Demokratët Euroatlantik, që kemi disa deputet. Por jo parti, lëvizje. Lëvizje pra, nuk kemi themeluar parti, partia themelohet gjykat. Dakor, dakor. Kemi thirrur harkun Euroatlantik. Harku Euroatlantik ka mbështetur platformën e Demokratëve Euroatlantik të kryesuar nga zoti Basha, të cilët kanë qenë konsistent e persistent dhe kanë qenë të vendosur për kthimin e institucioneve të votës lirë, Shqipëria në zonë zgjedhore, votimi i diasporës, votim elektronik dhe mbështetje pa ekuivoke SPAK-ut dhe partneritet me të lutem, mos më bëj programin, po më sqaro pak çfarë po ndodh me këto dy. Pra, Basha është duke krijuar një lëvizje me 24 parti të tjera, por pa themeluar vetë një parti deri tani. Ndërkohë, Ali Beaj, Ksupi dhe të tjerët po formojnë një parti që quhet Idea Demokratike Euroatlantike. Euroatlantike, Idea Demokratike Euroatlantike, IDE. Kjo është IDE, kjo është... Qfarë ndodhi me Zbashës dhe Ali Beaj, të lutem? Edhe njëherë, kjo është e deklamuar, e shpalur në për studiët televizive. Qarto, qarto. Ne si kemi të para koma, i kemi dëgjuar zotrit, që ende pa dalë vendimi gjykatës apelit, ende pa i shpiguar demokratëve qfarë ka ndodhur me gjyqin, gjituën, të thonë, kemi një partitë... Shumë mirë, përveç me rishës, ka njërë Migdali Beaj, e kuptuam këto. Tani, Haklaj, më thuaj pak qëfar ndodhi brënda, sepse këto që ndodhi një ashtë edhim, qëfar ndodhi brënda me Zbashës Zali Beaj. Po pit njëri unë që ka qenë i vendosur në ide të ti, dhe ka prevaluar kjo ide në këshillin kombëtar në mënyrë dërmuese. 195 vota është votuar rezoluta, pra rekurs shterus në të gjitha institucionet që nga gjykata e lartë gjer në Strasburg. Këtë e kuptuam. Padi penal. Edhe një. Po ta shpjegoj pra. Po nuk më duhet kjo fare, këtë i dim, më thuaj ato që s'dim. Ankimim te inspektori i përgjithshëm i drejtësisë. Padi penale në SPAK, në prokurori dhe sqarimet e vërtetë. Jo, nuk i dim to. Po i dim. Po më thuaj çfarë ndodhi që ky grup me krye Ali Beaj nuk shkuput nga grupi tjetër me krye Lulizim Basha. Po do ta shohim çfarë ndodhi. Kë grup, unë kam qenë kategorik i prerë. Sot, Sali Berisha kërkonte të mos bëjmë rekurs, të krijojmë një parti tre në gjykat, dhe të shkojnë deputetët një nga një tek Sali Berisha. O, ku përplasë Shqip, Haklaj? Shënë përplasë farë, më që ndodhi pra? Shënë përplasë farë, më që ndodhi Ali Beaj nga Basha? Ta shpegova pra. Jo, s'kuptova që nga kjo shpegova. U dhe hoqi grupin e juristëve për betejën ligjore me vullën, dhe kërëj një parti tre. A, që do të thot Basha akuzon Ali Beaj për humbjen e vullit. Burimi jemi, më dëgjon tani. Basha nuk akuzoj Ali Beaj, po flasun një Basha, thash. E kuptoj pra, po, dersa është bërë ndarja, është e qartë që ka akuzuar Ali Beaj. Zëtëria shkojt një parti re, pra, humbi vullin, e kam burimi, moj një dhe, e ndëse ka kryuar partit, të shojmë, e kemi të gjuar në për televizionë, dhe qëfar ka ndodhur, kanë kërkuar drejtim partije me kolegialitet. Kjo praktikë është përdorë në emergjencat, gjatë kohës e pushtimit fashist, është shpërdor pas titës drejtimi i Jugoslavis me kolegialitet, është shpërdor pas humis partis se Sarkozis në Francë, drejtimi kolegial, e ka dështuar akoma më keq, pra kjo ishte një kërkes e tyre për të kryuar një parti me drejtim kolegial. Pa të reguar herë që farë ka ndodhur, pa pritur që të zbardë vendimi i gjykatës apelit, pa o shpikuar demokratëve të Shqipërisë se qëfar ka ndodhur me vullën, si është manipuluar 11 vjetori, si ka manipuluar zhukri, si janë manipuluar vendimi i tre gjystarve, pa pritur të shpjegojmë demokratëve qëfar ka ndodhur në realitet, në të rritë, dolen dhe kanë dalë me këtë idejnë që do bëjmë një parti tre. E kam burimin të lutëm, Haklaj, të flasit dhe pak gjenës burimit. Po gjenës burimit tiki, se nuk të në të prema unë.
U shkëput. Po mirë pra dakor. Si kam tre herë që them të lutem, të flas e pa gjens burimi. Burimi. Burimi, të lutem. Nuk e di sa ke dëgjuar Haklajn deri tani, një gjë është e qartë, që edhe tek copza, më dëgjon. Edhe tek copza e shkëputur nga Partia Demokratike, duket se kemi një ndarje tjetër. Pra Enkeleda Libeaj dhe disa të tjerë që janë kryesisht juristët e PD-s po krijojnë një forcë të re politike, ndërkohë që Lulzim Basha është duke krijuar një lëvizje koalicionit të re politike që është hargu euroatlantik. Në gjykimin tënd, kjo ndarje e Bashës me Ali Beajin, çfarë është? Nuk e di, a dëgjon? Po, dëgjoj shumë mirë. Po. Disa pritshme, sepse sikur Basha dhe Hate, që një ka patur shpesh në premisione, e kishin ka shumë të sigurt, ka shumë të sigurt që Berisha nga të që ka një kape, nga të kokë, me non grata dhe me jo vullën, zdo bërë kupa që ka një një shumë. Burimi, mundohë mos lëvizësh sepse të bënë oscilacion e zëri. Mundohë mos lëvizësh. E di që e ke tempa të, po mundohë mos lëvizësh. Basha ishte i sigurt. Në momentin që vula nuk është më, kjo parti është kudo dhe përdim që ndosë. Kora ditë ku është supa, ku ka supë shkon, i pari që trastoj Bashën, që e Kreshniku, Çollaku. A i kështin që laku që e vinë të, si punë e Bashës, limitin të Longrata, nuk bëjemi kurve në Longrata, sa herë nuk të limitë, nuk e i historë, nuk të ka shkendari e më se në mare. Problemi Bashës është se ndodhë në një qarkë, në një kurë të dyfisht, jo të e të të kërpim, por Basha ishte e që në stekë në shkendari, ishte i vetëmi në klasën politikë, është i pari i vetëmi, që kështë dalë me tezën, që unë Lulzim Basha dhe partia ime demokratike, asë e këtë që ngurë, nuk në bëndime e lecis. Lecia të Basha është e shenjë, ato nuk diskutohen. Në të që në diskutohen e për atërë. Kësaj, në që kumar e vullëm, dhe hakle e thadëne, ta ne përvojnë përshatë të që këtë një bërë kodë dhe që jashtë për kreci, dhe për gjithë, dhe një Basha rane dhe batak bingë të tjera, që drejtësia është gjithmonë e mirë për tjerës, po kur dhe pika që janë kohën të ndër, është e palishme. Unë, zotëri, nuk rash në atë batak, unë sola prova dhe argumente. Ujdia e Sali Berishës me Edi Ramën, që ujdia e Sali Berishës me Edi Ramën që i vazhdojnë me dështimin e reformës zjedhore, me Komisionin Gjafa për kontrolin e reformës në drejtësi, me amnistin penale, me shpëtimin e mandatit të Sali Berishës, dhe me përpjekin për të ndjerë të lirë Sali Berishën, e për të bërë ortak me Edi Ramën për shkak se dhatë e kanë thirë në spak, e për të jamë shumë shpakut. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta, zotëri. Dhe aty na i duhet disë sërbranis, po kjo është e vërteta, zotëri. Pra, unë sola fakte, dhe këto fakte janë pakun nështushme. Po të pakun nështushme. Dhe, zotëri, gjykata e... Po jepi mundësin të të kundrështoj, se ti thonë të kundrështoj, jepi mundësin të të kundrështoj. Po pra, kjo të ndodhin të gjithë, zotë i Burimi. Do të ndodhin të gjithë, pra. A pati një përpjekje, kryetarja parlamentit tha, nuk i diqet mandati Sali Berishës, nuk beri interpretimi kushtetues si në rasin Ametajt, beri majti qëndrim të dyfirës. Pra, kryetarja parlamentit nuk është, zotëri, nuk ka të drejten të quaj të humur apo të pa humur mandatin. Ta gjojmë pak se, nga që një distancë, po. Dhe në dokumente, këto janë fakte dhe prova të pa kundështushme. Po, Burimi. Akaj, të japë 1000% të drejtë. Drejtësia jo ka futur. Dhe cila një përbije pikrisht në pak në kundim, që kam 3 vjetë që thejmë në Shqipëri, që këtë në qështë e kapu. Do përthan, ju me jep një të drejt, në ato që thëmë une? Jo, jetë të drejt në idejnë që drejtësia është e kapur. Po pra, drejtësia se bëndet të drejtësishë në të kapur. Spaku nuk është i kapur, zotri, se është investim i shtetet bashkuar të Amerikës, bashkimit Europian dhe mbretërisë bashkuar. Dhe pikrisht Spaku po i tërëndit tre këndëshin i Bermudës, të qire kanë bërë një beslidhje. Po nëse vullën do uak shë hesh, ur Spaku nuk besoj se do kishtë njëtë në gjykim. Si në kështë Spaku vullën? Natërishë nuk e hesh, po ideja. Si ideja, unë... Sepse, Hakla, ju bëni diferencim të drejtsis, duke mos e para të një të gjizon. Pra një gjukatë që gjukata apelit, që ju hejsh juve vullën, apo gjukata lartë, ju e konsideroni të kapur dhe në favor të Berishës.
Një prokurorisë Spaku që areston Sali Berishën ka kundështarin tuaj politik, ju e konsideroni rregull. Unë sola argumente të pakundërtueshme, të pakundërtueshme. Të hapet 11 dhjetori, ajo dosje ka disa vepra penale. Jo, e kisha fjalën të ndarja, e kisha fjalën të ndarja që bëni drejtësisë. Se edhe pala, pra jo të tre njëkohësisht, edhe pala tjetër, po të pyesësh pjesën e Berishës, thotë Spaku është gabim, thotë Spaku është i përdorur nga Rama. Kurse, kjo pjesa e gjykatës që neve nga dha, vunën është në regull. Pra janë të ndershëm, burimi. Nuk po me lejon të ambilë mendimin. Jo, ke 25 minuta që ne të gjëmë që burimi, se nuk po e gjëmë do të shparë përfat. Janë dy trupa gjyqësore të apelit. Njëra e legjitimon ankimimin Alibejt, tjetra nuk zbaton vendimin e gjykatës lart. Nuk po thoshja këtë. Po ja diferencimin që i bëni drejtësisë. Burimi, të lutem, po, ta gjëmë pak burimin. Pra jeni të gjithë nesori, burimi ha, reci në kokë. Bloqet në Shqipëri, të zbotjet të Francë, që ime këtë lishë tre bloqe, dhe ju tre bloqet në Shqipëri, arkatës a jeni, jeni të gjithë njësoj. Kër i bitë në cia dikok, thoni, është e poshtër. Në regullë, pra në regullë, pra në regullë, në regullë, në fashtje për kërë dhe cia, atë e përshkë të jetë, e ty, edhe bashës, po dhili në pushtet, si do dronë të tyre, të rikësim, që kunda referën e dhe së përmi, që e cia të satisfakcion. Pra, në kështë e të gjusem, kritikën në linjë neve, këtare, ju vinë e ty si politikan, të pozuar dëshime, pra dëshimit pozon ti, të cia të jetë si pas Burimi, kjo ndarja Basha Alibejaj, pra krijimi dy forcave të reja politike, pavarësisht kjo e Bashës, si thot Haklaj, do jetë lëvizje, pra do jetë tip koalicioni. Nuk do jetë parti të paktën tani për tani. Çfarë sjell në opozitë? Kjo nuk sjell asgjë, unë thjesht përshëndes këta njerëz që duan të bëjnë politikë sepse ka shkak vokacionet. Është gjë e lumtur që Basha, këndë politikë, Haklaj, që Alibejaj, po kishim pak shanse, e ka tonë prej të vitesh, kishim pak shanse, mërë parë në rullën, kanë edhe shumë shanse, përse se të thjesht, kjo është, nuk kanë e të, dhe është të thuash që në SBA, gubernatori i Floridës, DeSantis, është me mirë se Trump, po me mirë është, me i ri, me i pashë, me i zgjuar, me i shkolluar, me i rëmëtër, por ja që duan Trumpin. Edhe në Francë, i mirë është Macroni, i bukur, i pashë, i mizgjuar, po popullit do në penin. Qumise popullit. Kuptoj. Së ka asë Basha, që nuk një afton thishtë të jeshtë nga Berishës. Në shka më tepër, duhet edhe një njëgjizje me elektoratin. Për momentin, të njëgjizje se kanë. Basë më të kemë. Si do realizonit një njëgjizje me elektoratin, se këtë posot burimi, Haklaj. Njëgjizje me elektoratin, se pëse, këtë bisetet bëjt rajton, a unë da Basha apo Alibej. Kjo për nga duhet kjo, të dimë. Ti të duhet për lajmë, po që të darë më duhet që që i pëthem unë. Zotë Lulzim Basha... Haklaj, nuk më duhet thjesht për lajmë. Na duhet të shojmë se si coptohet një partijë politike. Zotë Lulzim Basha dhe Partia Demokratike që u dhejtë të Lulzim Basha, kishtë një platformë politike, një doktrinë ekonomike që i bëri publik me një qeshorë, kishtë një platformë për reformën zjedhore, e dërgojnë në parlament, kërkon Shqipëria një zonë zjedhore, lista tapra, rëzimin e kryetarë kërëcis, këthimin e institucionit votës lirë, të shojmë mbranda korikut mbaron në fati, të shojmë kush është për votë lirë. Pra, ne jemi pranë gjytetarve. Pse i tremen e ta votës lirë? Të kemi kërkuarne, votë të lirë. Këthimin institucionit votës lirë dhe barazisë saj. Qëla është njësia matës e barazisë? Haklaj, kërëtja ishte si do bëni, a ju besojnë qytetarët? Pa, pra, ki ne, si ju nda keni platforma shumë mirë, po si ju, a ju besojnë qytetarët? Ne kemi kryuar Harkun Euro-Atlantik, që ka një mision, shpëtimin e demokracisë dhe të pluralizmit politik, i cili është mbërthyr nga autokracizmi i zotit Edi Rama dhe nga uzurpimi i opozitës e opozitarizmit nga zotit Sali Berisha. I cili ka thirrur me një betë dhëtor, me më falin një betë korekt, një betë, një betej, një protest, dhe kauzës i protestës është lironi liderin. Pra kjo është marrëve, po më në di, kjo është marrëveshë që ka me zotin Rama, me i bën presion të rëjtësis, me liru e zotin Berisha, tani ata duhet bëndë gatshim të qertë, fri Berisha, fri Rama, fri Beçaj, fri Krivsa, fri Manastirliu, dhe fri Krejtë Severia, sepse janë gjithë fri që të shkojnë gjithë burg,
Të shkojnë spak. Kjo është bashkëpunimi që ka Zoti Berisha me Zotin Rama. Për theksoj dhe një për tja mësuj spakut. Spaku a ka prish gjumin atyre. Sepse, po thuj se krejtë qeveria është spak dhe shumica kryetarëve të bashkisë. Deri tek fundi tani që në Brat mrin edhe ish ministri i Brendshëm Çuçi për shkap. Dhe trekan që i përmbundës do të shkoj për shkap. Sepse, edhe Blendi Çuçi shkon në spak, pse? Shtyrën, janë në spak, shtyrën në Brat për shkapin. Shkrir për shkapin dhe trekan që i përmbundës shkap do të shkoj në fund. Ne kemi mbështetjen e aladëve tanë euro-atlantik. Ne kemi mbështetje, i kemi aliancë me qytetarët, kemi aliancë me spak... Si kemi mbështetjen e euro-atlantistëve ju? Po, të shpikoj, këtë thjeshtë. Pa u tharë. Jo, shumë, do më thënë qëfar, a keni kontakt dhe keni komunikime? Sigurisht që kemi kontakte, pa u tharë ende vula, që i leqitimoj vullën të këpërisha, reagoj ambasada e shteteve të bashkurat Amerikës. Nuk kemi ndryshuar qëndrim për non gratat e kujtes për ata që bashkëpunojnë me nëngatat. Pyetja ishte, ju pse keni mbështetje? Korrupsioni madhor është sënim i sigurisë e shtetit bashkëpunë të Amerikës. Do më thënë, ju e pa mbaruar ahengu poshtë balkonit. Se s'ka më minuta. Komisioni i pësachin i apelimit e migracionit, përse i nuk dëshoj që nërim nga Zotit Berisha. Pra, ata e dinë shumë mirë që Zotit Berisha nuk vjen në pushtet, dhe do të apëdojnë Zotit Rama për dresa të mita. Po, më thuj, po, Voj, mua s'mi intereson fare se si, unë dua që njerëzit kuptojnë. Po njerëzit pa kuptojnë. Po, po, jetu ke përsëritu një da gjyra, po më lërë, bëj një pyetje pra, në lërë të flasim. Ma bëj pyetje. Në lërë të flasim. Ti thua, dhe burimi s'pa bëj fare haklajt, po ta them ty. Haklajt thot, Euro-Atlantikët stët, në mbështesni, ne Amerika në mbështesni, ne, sepse kur mori vullën Berisha, reagoj dhe tha që nuk ndëshojmë ndaj në ngratave. Pra, kundështari ti më shmiku im në i farë, që është ja është ta i shëndronë? Burim, bëj gati bluzën fri. Bluzën qëra? Fri, Berisha, fri, Rama, fri, kretë. Se ta, gjithë të shkojnë të tje. Bëj gati bluzën pra. I vetëmi që nuk shkojnë është bërësha si pasakla. Gjithë thirët shkojnë në spak. Gjohë që ka probleme shkojnë dhe bërësha. Që probleme ka? Gjohë që ka probleme shkojnë dhe bërësha. Kanë marat të më të pastaj, kam në gretët asë mëra ime, është klienti mirë në hakla e, e gjithë më pasaj thotë që ti punon për Berishëm. Lëve të tase, jemi të mësuat, dhe tu le pejnë të bënë. Le pejnë sot në Francë, për ne bënë fejnë me gazetarë në Francë. Po pra, vërpoj që dhe lepeni të marë frangën për sëmori, burimi. Ne dhe të vëjtë njëherë sot, jeni në stadin e një partijës, e Arin Qorit, Fishatanit, jeni në stadin e një shoqate. Jeni sot edhe në stadin e një foshinje, mundoni të paga pak të ngërjeni, unë duhet që të ngërjeni, unë duhet që të ketë në Shqipëri ofertë politike. Demokracia sot të ka munges vokacionesh, do në e politikë, për në shumire të mështarë. Përse sot Trump, përse Le Pen, ose përse Berisha sot të ndekës, në moment të marë në rrisqë, të rrisqë në një, kërga, atë që të spërinjajnë. Më duhet të mbyllë, burimi. Berisha me manifestimet, ju zëmë nështë një manifestim, anë si protest, po përdo njërës gudimtar, për e dhejtë. Burimi, më duhet të mbyllë, qofë dhe për arsyen që ke prak probleme me zërin, me audio, në shpesoj që në një lidhje tjetër të marrë shmaksat për internet pak më të mirë. Falemderit, falenderoj, falemderit Haklaj, falemderit Genz Burimi, ndalemi në publicitet dhe këtë jemi për pjesë në dytë. Falemderit.